Për vetë jam krenar për arsye se të jesh me krahun e luftës, e ekskluzivisht të jesh me Hashim Thaçin është krenari. Nuk është politik, është krenari, është obligim moral kombëtar i secilit njeri. Dhe kudo që jam, në secilin studio televizive këtë kam e përsërit, kam e citu dhe kam e ricitu. Për arsye se po të ishte ai njeri këtu do të kishte zgjidhur këto probleme. Kosova është duke vuajtur për një lider siç është Hashim Thaçi. Këta çakej politik nuk e kanë turp me zvarrit shtetin e Kosovës, me zvarrit edhe me toll qytetarën e Republikës së Kosovës që brenda një viti me shku edhe 4 herë, 5 herë në zgjedhje. Veç në psikologjit njerëzve që kanë miell. Që 5 vjet qytetarët e Kosovës, të Republikës së Kosovës nuk e dina do mu bën lufta, nuk do mu bën. Kthimi i Hashim Thaçit dhe njerëzve tjerë që janë e Hag në Kosovë është siguri për qytetarën e Republikës së Kosovës. Kthehet një lider i cili prapa vete mbon komplet historinë e Republikës së Kosovës. Është nënshkruesi i Rambujes, është themeluesi i shtetit të Republikës së Kosovës, themeluesi i policisë, themeluesi i ushtrisë, krijuesi i infrastrukturës, krijuesi i mirëqenies qytetare. Hashim Thaçi prapa vetes mbon histori. Edhe kthimi i tij është siguri. Edhe vazhdimisht duhet të thonë secili analist kur ne i bëjmë krahasimet dhe kur ne pozicionohemi tek zotëri Hashim Thaçi, nuk jemi duke u pozicionuar te asnjë parti politike, jemi duke u pozicionuar tek historia e Kosovës, sepse Hashim Thaçi është përtej partive politike, është përtej këtyne luftrave miskine që i bojnë ndërmjet veti, është lider përtej këtyne përmosave, dhe është një lider i cili sa më shumë që kalon koha, sa më shumë që ikin vitet, aq më e madhe bëhet si figurë reprezentative për shtetin e Republikës së Kosovës. Dhe unë mendoj që nëse vendimi që ne urojmë që nëse vendimi merret në bazat e drejtësisë, nga kjo gjykatë politike, ata të kthehen këtu dhe të krijohet një stabilitet, sepse Kosova është duke vujtur për liderizëm shkurt, Kosova është duke vujtur për njerëz që kanë burrëri. E jo për këta çakej politik që i fitojnë ka 50% edhe dalin viktimizohen e tallën, e gjithë ditën kallëzojnë pralla. Nuk e mbysin komplet mirëqenien e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Tyne duhet me dalë me ia tregu vendin vetëm një lider siç është Hashim Thaçi dhe njerëz janë aty. Jo këta njerëz sporadik